çfarë është gjitha ajo kolizë e bukur që po shikoj. Kjo është diçka e veçantë, duke qenë se unë akoma nuk kam filluar me berjet. O, sa e bukur, bravo. Në fakt, kjo është një punim i të ndjerë zyshes time, e cila ndroi jetë duke punuar papuçet për mua për natën e Krishtlindjes, para dy viteve, dhe i përcilonte me hyrin time në shtëpi të re. Dhe duke qenë se unë e gjeta gjyshen po atë mëgjes, akoma pa ndruar jetë, me këto papuçet, i thash do mi ruani, sepse kjo do jetë gjë e parë që unë do vëj tek dhoma, që ishte dhoma e miqve, por që do ktheheshe, si të sot, e fëmijëve, do jetë kujtimi i parë, sepse dua që fëmijët e mi, shqyqyr, do kenë fatin, ti kenë të katër gjyshit, dhe dua që ashtu si unë jam rritur nga dashuria e gjyshëve, nga traditat e gjyshëve, dua që dhe ato në dhomë dhe në kujtimet e tyre të kenë një kujtim të dashurisë time ndaj gjyshëve të mi, për t'ia transmetuar atyre ndër dashurinë. Pra ajo i la këto papuçe në këtë fazë? I la në këtë fazë, dhe si pas shumë traditave, gjëra dikush thoshte që duhet i mbaroj dikush tjetër, apo jo, i thash, absolutisht kjo, kjo kështu është aroma gjyshes time, dhe unë e kam bërë si në muze, kam ruajtur. Pizat janë të saja? Të saja, si që ka lënë, nuk është punuar fare, vetëm me shumë kujdes nga zonja që ka punuar kornizën, janë në gjitur, dhe në fakt të është ruajtur punimi fundit i gjyshes time, Violeta Proko. Shumë bukur. Êshtë kujtimi parë, dhe që e parë që unë të varë në do, shumë e bukur që nga edhe realizuar shumë bukur nga zonja artistja që e ka bërë. Uroj vërtet që dhe fëmijët e mi të kenë fatin që pata unë, rritur me shumë dashuri nga gjyshit, me shumë tradita, për të dashur të tjerët, për të dashur të gjithë brezat, dhe të jenë njërës të mirë. Shumë e bukur, Korniza, edhe sjellë të energjinë e mirë, edhe atë lidhjen e fortë që paske pasur ti me gjyshe, ndjehet më njëherë kur e sheh.